che tobe con mo si pure se baiato ma sono ieso mattin zema aveniva che vado e che to ia ti con bon e tu ben da bon la po dosso me e con pos in shaç passa pos non se bitine kur kolla pai passa la ente co hier me con general generala po po ai che po kriminist at kosovo per ska qisin per ska qisin dosom at nin tio i rranti mi. A e meritan me bukur e ministrë të Kosovës? Kë? Për shka dush? Po, a? Ja, në tash dhe kush, joj, në tash dhe kush Allah e marruf, pa, a e bje njeri at njeri aty. Ja, që është? Ja, vëllohaj, me sasht, ku e kishin gjithë pash Allah, ku e kishin gjithë. Veç Allah që do, kur do me të dhonë të e, pa vetë të tonë. Venisha po dhe, general po të kisha bon. Zioj, general. Rameti po shpyrti. Këtë nimi vetë në tjenë, këtë për po në thashtë dhe kësh e kishin qitër, Ja, sënë thotë. Sënë thotë, a? Ja, la, sënë thotë. A, vëzhe. Ja, vëllaj, sënë thotë, ba. Falet dhejtë në allojtë, nështë jo tëtë kërkujna. Allah, të qire për ati beqë. Heq. Heq. Kë e meritan edhe një nusë e mi a gjithë, një e popa. Vëllaj, edhe dy mi a bon, nuk hupë. Jo, a? Po, vëllaj. Ja, dy për allë, ja. E ka stavin, ba. Stavin, ba. Kë men tep, a men të stihup. Stihup, qashtë, qashtë. Hoj. Fort me venë të shumë. A zë bon të me qitë në mi vetë për para, a nuk bona? Ja, do të me qitë. E, po do të me qitë se jeshon ketat atë. Bo, qashtë. Se unë me... Ku më nejtë në përdojshë, ma edhe shkitë bojnë dojshëm. Po. Po, me dashtëm të unë s'ka. S'ka? Dashtëm e unë është e vequme. Pse të pëlqinë dojshë ma të unë, anime? A? Pse të pëlqinë dojshë ma të unë? Pse të pëlqinë? Dojshë ma të unë, pse janë ma të mira? Së më fejë marrë veshë. Dojshë të shqiptarve. Pse janë ma të mira si shkive? Dojshë ma të shqiptarve, pse janë ma të mira si shkive? Qështjone, dojshë me shqiptarit ma e mi. Pse? Pse dojshë me ka hije, asë ka pjana, asë nuk ka... Shka me bombajat dojshëmën. Nuk ka, a në taj mo që shka dojshë të përnë Allah. A ki me vetë e sen, Bobljak, po? Ho, ka me vetë. He, shka? Ka me vetë. Jo, ndoshtë manë, si jem konë, ndoshtë manë. Këta, kërë e kanë vërë rëmë në sëdri. E kanë vërë, parë të gojshë, ke fargjinie u konë ushtarë. Po? Që të e ndolë një patë maj. Ka dështu shumë herë këta, pëse kanë një patë shumë begunës. Një patë kanë herë i në rëmë. O, jem konë pëllak. Sëdri, një patë. Thëminja shkollës, shka e në konë apër shkollë, shqiptarë të ardhëm. Si u me i ka këshëmë, Sash nga delni, zoni, mëstionihet, hesni përgjohet dhe te bagajemat uneve jo gjohet, këtë jo që jonë që aty shkoni, mjetë distrukshit, në të gatë të hongë rrosh, se tardhëm pikatunë për shkolla, aty mësëshin, a... E përpora a keni kry... Pare s'keshin e bëj... Shkolla a keni kry përpora ju, Bablok? Ka? Shkollën a keni kry ju përpora ja? Ja, da, ja, për shkollë, leshtin a kom për shkollë. Po, va? Vëlla, leshtin a kom. Unë për veti mos, në skejë në kanë pas morë pak, kur gjohë. Sa vjetë i ke pas të krynë të? Po i kom borë të hëtë e 4, 5, që shtu të qyshështë. Se kom këqyu ki atë të sejnën. A se 9 e 4. Ja, ja, për shkollët për të veti, a ke krynë nëjë një vjeta, 2, 3? Ja, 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 në shkollët që më shu heqë. Heqë, a? Ja. Me te. Shka kom su kështu. Kështu. Shka me bon? Po, s'ki shabon? Ta jem rallu pak, po. Jema mirë shumë. Sot të mëjtë. He, po thash dhe të anë i pytje të fundit. Veshë, një kroqë me konë, me qitë një qeter e bon bajatë. Që ato pja, Ja, atë njënë sotë. Ja, la, ja. Këti i koji e më shumë që Albin Kurti, da? O, pa edhe ti, edhe ju, ko ki që si. Që e jeshon rejnin e kroqeve jeshon, o, gjallë, o. 5 vetë me konë, ka hije se, ka njëri, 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 një
Po duina me bu kryeministër këto, president. President shqip. Valla, edhe marshal Titën me nruë, nuk thot kush shka pa i bon. Ja, da dalë ka qu po vjok për të shumë. Ja, pa sharizane zotit, ja. O, në foqa me... Këta e qërë libisht. Po me jeshi e bat. Allahi ja ka falë. Allahi ja ka falë. Allahi ja ka falë sliken për me dash kush mosi. A kimi thonë babljokit e sa ti? A po të pëlqen ty? Shumë je i fort, e tep ymer Allahi i kalën një qinqin, edhe je mirë qështu, ko ke mirë ty të kamojt ajri i libishtës, ke hongër dardha. O, dardha, po unë aqe, shka ka dardh zemra, ka të ashtë, kanë pasë, tonat mjetë Allahit, pokaraja, pi bresit, ashtë me hongë, a di shkanë të shku në shkollë, atë jo konë në rësëronti, hongëshin, të rëdashin për jashna, për në hatë rrushi. Të është në hetë një përgjade, zonë i mësionihet, unë e ve, i hipi vilispitit, e vja që të bagremat, e të na, të është i të rasi me rosh, asje. Pa vilispitit i ke grapi cikle, sa? Edhe, me vilispitit ku marrë dyherë, pjaqin. E lalë të. 100 km i kosh, 95 km i kosh, a i ven, me shku, me... Po me veni ku ke rrugë. Me shkup. 100 km i ka. 90 km i ka. Shqipi me shkup. Po. 90 km. A përshë që s'ka qera allë? Edhe shkupi me perizaj. E kjerët a këtit mikro? A? Kjerët. Së më karar në dorë, kërë ka pasë për dëzeqa, ku më shku, ka restoran të anë e këne, ku më shku. A për me punua edhe... rrushin dhe shke me vlaqit me traktar. Me traktar. Hem poljak, hem traktar, ku ke gjithë tja shumë. Ja, s'ko. Një punëtuar, atë punaj ka mojë. Kërpesh s'kum posë heq. Ju, a? Ja, ka kum dash me shku, qani kum shkuve. Njeri, slushbenik, pa mua, me shku mi morë dronët në këpi ljaq, o kone dekt. Unë e kështëna qef me kërkuve. Po. Se ishin të mahonë mëllën e babës. Hë dhe? E qështë onë. Allah është njëtin më konë, a njëherë jëmë konë të dekë. Pse? A njëherë e këmë pasë, i këshin pasë stërpikë, se thoshin me vëditë bëshën, natën. E këmë hongë për dëgjonat stërpikë, ku të më kanë rohë, e thëtë. E me u liga në shtratë edhe fortë. Erë direktori, hajde me qurë në Shkopë. Në Shkopë edhe asë një mujdit s'pa t'ka përsyë,